100 milion mendohet që shkojnë në Maqedoni. A këta thonë që shpesh nuk ka spitalet janë mbushura, sipas raporteve zyrtare që s'di çu dalin ato se realisht është probleme që i vënë 100 milion euro thosht. Sipas Maqedoni shkojnë për shpenzime shëndetësore. Domethënë tash, nëse ti shkojnë 100 milion, domon ti s'ke shërbime cilësore këtu. Për këtë arsye ne propozimi për spitali është ka më pas 198 shtretër. Okej. Edhe nuk ka dhomë më shumë se 2 shtretër dhe nuk ka dhomë që ka toaletin brenda. Okej. Domthonë, për shembull, ti ke klinika të natë që e kanë një hapësirë për tualet, edhe ti ketë pacientë do të shkojnë në tualet. Prandaj, unë mendoj që qëllimi ka qenë me bën një spital domthonë që cilësor, ne kemi nda buxhet edhe prun, po presim domthonë që ministria më dorëzuar dhe pse. Okay. Por aja më keq që për shembull ligji i shëndetësisë u bë tash draft i ri. Mm. Spërmendet kërkon domthonë Prishtina, e cila në ligjin për kryeqytetin thuhet që brenda një viti, krejt ligje tjera do të më adaptu me ligjin për kryeqytetin, sa për kryeqytetin, me inkorporu. E bën tash Ministria e Shëndetësisë ligjin, kërkon spërmendet Prishtina, as spërmendet që ose organizimi i shëndetësisë sipas ligjit Prishtinës, që ka kompetenca shtesë, kur gjë, domethënë, kështu që ne do të reagojmë zyrtarisht edhe me këtë.